Plagosen me armëzjarri dy kryeqytetas, pikërisht para këtij lokali pranë kryqëzimit tek 21 dhjetori sot në mesditë pas një krinde të gjatë dy persona kanë plagosur dy të tjerë. Sapo kanë shëlluar kundërshtarët e tyre, dy autorë të atentatit kanë hedhur pistoletën në tokë dhe janë larguar me të shpejtë. Ndërsa dy vikima të shtrirë në tokë janë dërguar më pas në spitalin ushtarak, ku pas mjekimit urgjent tashmë janë jashtë rrezikut për jetën. Sipas policëve të komisariatit 2, palët që sot u përleshën me armë kishin patur një konflikt për disa muajsh mbi pronësinë e disa magazinave. Konflikti mes tyre është përsëritur dhe mbron për t'i hapur shtegun zgjidhjes përfundimtare të problemit mes tyre me plumbat e pistoletës që për fat nuk u ka marrë jetën dy kryeqytetësve viktima. Ndërsa dy kundërshtarë të tyre, të cilët janë identifikuar tashmë nga policia, janë në kërkim pasi janë dërguar pa lënë gjurmë.